Pallati i Kulturës në Vlorë u mbush mbrëmjen e dieshme me art, emocion dhe entuziazëm në një ceremoni magjike që shënoi kulmin e edicionit të dytë të Vlora Photo Festival. Të pranishëm ishin 10 artistë të rinj, artëdashës dhe përfaqësues të institucioneve kulturore për të festuar dhe vlerësuar më të mirët në fushën e fotografisë. Ceremonia e ndarjes së çmimeve përfshiu 60 finalistë të përzgjedhur nga një juri profesionale prej emrash të njohur të artit të fotografisë, përfshirë Erdiola Mustafaraj, Gerald Bleta, Roland Runaj, Albes Fusha dhe Aulo Naçi. Në fund të natës u ndan 8 çmime për veprat më të spikatura, duke nxjerrë në pa talentin dhe kreativitetin e gjeneratës së re të fotografisë shqiptare. Më lumtur për nismën e Studio Bletës, e Julit në mënyrë të veçantë, por shumë e lumtur që Vlora ka tërhequr këtë vit, të dytin vit, ka tërhequr dhe shumë pjesëmarrës nga shtetet e huaja. Unë uroj që ky event të jetë gjithmonë më i hapur në këtë drejtim, edhe të jetë një festival ndërkombëtar i denj. Viti i dytë i festivalit të fotografisë në fakt, që është iniciuar gjithmonë nga Juli Bleta. Julian Bleta është një nga fotografët që unë vërtet estimoj jashtëzakonisht shumë, po dhe gjithë qyteti, dhe bravo për iniciativën, edhe ne si shoqat e kemi suportuar për këtë lloj projekti, i cili promovon se fotografia në vetvete, thelbi ka promovimin e qytetit Vlorës. Dhe ti na kapet tani me Marcelin, dhe po më shpjegon një foto që mua më pëlqen jashtëzakonisht shumë. Është mënyra se si e ka kapur, tregon dhe një destinacion shumë të dashur, jo vetëm për qytetin, por edhe për turistët, siç është ajo e Zvërneci. Në emër të kryetarit të bashkisë zotit Ermal Dredha, t'ju uroj mirëseardhje në këtë edicion të dytë të Vlora Photo Festival. Një edicion, një iniciativë e cila bën bashk artin, kulturën, traditën, historinë, pa diskutim forcën e fotografisë. Ndihem i nderuar që jam këtu sot, doja të bëja disa propozime para për Julianin, që filloi këtë aktivitet, që është një aktivitet në vitin e dytë, herën e dytë të saj, në edicionin e dytë, dhe tashmë ka krijuar një karakter të vetin. Eventi u organizua nga Studio Bleta në bashkëpunim me Bashkinë e Vlorës dhe u shoqërua me muzikë, ekspozitë fotografike dhe një atmosferë festive që e ktheu mbrëmjen në një pikë takim të rëndësishëm kulturor për qytetin bregdetar. Festivali doli shumë mirë, faleminderit që të gjithëve për pjesëmarrjen. Ky është edicioni i dytë i këtij festivali dhe pati goxha pjesëmarrje këtë vit. Jemi shumë të kënaqur me këtë festival. Kemi bërë 10 çmime, 3 ishin çmime të para dhe 7 ishin çmime të tjera të ndryshme, ishin 10 çmime në total. Ka pasur në këtë edicion, kemi pasur shumë të huaj, ishin 61 finalistë, por nga këta mbi gjysma dhe gati 50% ka qenë të huaj. Edhe shumica e këtyre në përfat kanë fituar 10 çmime, që të gjithë ata të huaj. Dhe është gjë shumë e mirë që këta vinë në qytetin tonë, promovojnë qytetin tonë. Vlora Photo Festival po kthehet në një traditë të rëndësishme për peizazhin kulturor të jugut të Shqipërisë, duke ofruar një platformë të çmuar për talentet e reja dhe për promovimin e artit bashkëkohor vizual.